Shnetje miq të kanalit, ju uroj shëndet të gjithë mira dhe mirë se vini në kanalin Gjergj Andryshoj. Mram siç herë tjera, nuk ishte në gjatë do qanë përveç herëve tjera, një prajmë jashtë zakonisht i rëmujshëm, një prajmë kusilja e aty në banorëve të është gjithmonë e pari kuperueshme në përgjegjësi të pa edukat, të pa pikë moralit, të pa pikë karakterit dhe pikën kryesore të këtij edicionit për sjellje të pa rregullta, po manë e glacena, e cila në mënyrë të vazhdueshme dhe të sistematikushme, po sillet si një femë në arrogante, ku një femë në duke i ka hitë sillet në atë formë. Ashtë dërsh sillet e një mashkullit, sillet në atë formë, por një femë nuk i lajohet të mënyrë absolute. Mirë po, ajo sigurisht e ka mirë me produksionin, se po t'ishte që nuk do kishte mirë me produksionin, nuk ishte dalë ka her jashtë. Dhe e dyte mas asaj, viktimizimi i jetmirit nuk mundu këti as pak normal, sepse të shkojsh desh në atë shkallë viktimizimit nuk është diçka normale. Lufto me eglën, ashtu si të pëndon ajo, ashtu do të pëndojsh edhe ti, sepse ashtu është krijuar formati, ashtu o dojnë, aji që nuk o pëndon, aji që nuk bën situata, del për jashtë. Pra ndaj pëse të dalështi për jashtë, dhe që të zirë në loja vetë. Dhe, si që kam thonë gjithmonë, ju lëdeta rënë në kërët situatës, sepse nëse ju keni bo hesap ju lëdetën një herë të vetme nga momente që ja put aty dhe derim sëtë kuj fjallën nuk ja ka ndërprej pa marru komplet dhe me një gjuhë masanej me gjuhu me një vëmenje të qetë dhe brillante si që ka ajë. Asë një tjetër, këtë gjanë nuk e ka banë përve fjulletës. Dhe juli të saherë mërë fjallën, juli gjithë cilë janë nërpresin fjallën. Araj, këtë me folë, këna folë të saherë, këtë Big Brother është, thuishe një zero me bishtë e lasë i gjanë tjetër.